O Zot. Cilën sfidë të kaluar s'do ta harrosh kurrë? Të dytë. Sfidë. Ka diçka që jeni sfidu Që e prej keni jetës. kalua dhe s'do ta Aha, harroni. Që s'kemi okej. harru kurrë. Fillimet kur ka ardhë Driloni në Zvicër, nuk e kemi pas aq lehtë se kam punu veç unë, edhe ja kemi dal disi, disi, po ja kemi dal, po kanë shumë sfidë që neve na kam mësu edhe shumë gjana që Për jetën, po. na Për bashkë. sot i kemi Njëjtë edhe për mu kisha në me mendje dhe prap jemi falenderus për atë kohë, edhe sot ja dina vlerën ma shumë. Po. Sfidat ju bëjnë ma të fort, Po, dhe që ku jeni absolutisht, sot. Po. Me shku edhe tjetrën vetën, e? Kur e kuptove për herë të parë që ke ma shumë forcë se sa mendaje? Në lindje, Të di atë. në lindje, po. Në lindje. Po. Është shumë e vërtetë. Çto janë atleta E për ty, Drilon?